plotësoj e një avarie në linjën e interkonjeksionit Shqipëri-Greqi, flukseve të mëdha në rrjet dhe temperaturave tepër të larta, me të njëjtën situatë përballen edhe Kroacia e Greqia. Të nderuar zonja dhe zotrinj, mirëmbrëma, mirë se erdhët në ditarin e orës 23 në ADYSNN, kundër zhvillimet kryesore do të ndisni. Vendimi për divorcin është i motivuar me ndarjen e papajtueshme mbi kauzat e mëdha për Shqipërinë, kështu shprehet Ilir Meta teksa konfirmoi divorcin me Monika Kryemadhin. Vendimet politike siç ishte djegja e mandateve apo qëndrimeve të tjera kanë qenë një pengesë për Ilir Metën dhe që sipas tij duhet të merrni në fund. Mandati Olta Gjaçkës shkon sërish në kushtetuese. Trupa prej 9 antarës shqyrtoi padinë deputetëve të opozitës, të cilët kundërshtojnë jo vetëm legitimitetin e mandatit të deputetes socialiste nën argumentin se ka përfituar para publike, por edhe të vendimarrjes së kuvendit, i cili me forcën e kartonit injoroi vendimin e parë të kushtetueses duke mos ia kaluar çështjen për gjykim. Kuqezin besojnë në një fitore ndaj Spanjës që luhet të hënën në Düsseldorf, por për këtë duhet të shfrytëzojnë çdo kundërshtim. Arber Hoxha thotë se vetëm fitoria e çon përpara, por që të arrijnë këtë mundësi historike, duhet të shfrytëzojnë të gjitha mundësitë duke bërë një ndeshje edhe më të mirë se me Kroaci. Ministra e Energjisë dhe Infrastrukturës Belinda Balluku ka dalë në një konferencë të jashtëzakonshme në lidhje me ndërprerjen e energjisë në të gjithë vendin në orët e mesditës. Balluku deklaroi se kjo situatë u krijua si pasojë e një avarie në linjën e interkonjeksionit Shqipëri-Greqi, flukseve të mëdha në rrjet dhe temperaturave tepër të larta. Për rreth gjysmëore thuajse në të gjithë vendin pati ndërprerje të energjisë elektrike. Arsyet e terit që përfshiu banesat, bizneset e institucionet në vend, i shpjegoi Ministrja për Infrastrukturën dhe Energjinë Belinda Balluku. Duke nisur nga linja interkoneksionit me gjithë Shqipërisë dhe Greqisë, e cila pati një avari dhe më pas në efekt kaskad i gjithë vendi, kemi pasur shkëputje të energjisë elektrike në të gjithë Shqipërinë. Nga ana tjetër jemi informuar nga operatorët e tjerë të transmetimit në rajonin tonë se e njëjta situatë ka ndodhur edhe në Malin e Zi dhe pjesërisht në Kroaci dhe në Bosnjë-Hercegovinë. Temperaturat e larta dhe kërkesat në rritje për energji në thuajse gjithë vendet e rajonit rezultojnë paraprakisht si shkaqet e ndërprerjes. Nga analiza e parë, por sigurisht duhet marrim kohën tonë për të bërë një analizë të thelluar teknike, rezulton se volumet e mëdha në sistemin e transmetimit në këto momente, por gjithashtu dhe temperaturat shumë të larta në nivele rekord, kanë krijuar këtë lloj problematike teknike. Për shkak të temperaturave të larta, rreziku që defekte të tilla të përsëriten mbetet i pranishëm. Duhet thënë se vazhdojmë të jemi në një zonë rrezikshmërie të lartë, pasi volumet e transmetimit në linjat e interkoneksionit janë shumë të mëdha në këto momente dhe nga ana tjetër temperaturat do të jenë të tilla, pra në nivele rekord edhe në ditët në vazhdim. E premtja ishte dita më e nxehtë e muajit, e cila shënoi temperatura të pazakonta për qershorin. Në zonat të caktura të vendit termometri regjistroi vlera deri në 42 gradë Celsius. Një raport auditi i kontrollit të lartë të shtetit të Akademia e Shkencave ka gjetur njësër problemesh te studimin e emër të këti institucioni për imunizimin e popullatës nga COVID-19. Më shumë se gjysma e vlerës prej 240.000 eurosh për realizimin nuk justifikohen, ndërsa metodologjia e ndjekur nuk rezulton konform rregullave. Studimi në emër të Akademisë së Shkencave gjatë periudhës së pandemisë mbi shkallën e imunizimit të popullatës nga COVID-19 kushtoi më tepër se 240.000 euro, ndërsa më shumë se gjysma e këtyre parave nuk arrihet të justifikohen. Gjithashtu, studimi që tregoi se në atë kohë ishte imunizuar 6-7% e popullatës nga COVID-19, rezulton të jetë kryer pa konsulta me institucionet përgjegjëse si Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale apo Instituti Shëndetit Publik. Në këtë përfundim ka dalë kontrolli i lartë i shtetit pas auditit të kryer në Akademinë e Shkencave të Shqipërisë. Nga auditimi u konstatua se 2 nga 3 urdhër shpenzimet rezultonin pa gjurmë të dokumentit të aktit të marrjes në dorëzim. Sa i takon procedurës së kalimit të materialeve dhe kiteve nga magazina në qendra shëndetësore dhe persona përkatës, mungon gjurma dokumentare nxjerrjes së aktiveve nga magazina.
Kontrolli i lartë i shtetit nxjerr në pa ndërkohë edhe faktin se për kryerjen e studimit mbi shkallën e infektimit dhe imunizimit nga COVID-19, të dhënat në fakt u morën të gatshme nga Banka Kombëtare e Transfuzionit të Gjakut. Rrjedhimisht kjo sjell mospërputhje mes objektit të kryerjes së studimit për të cilin janë bler materiale për testimin e gjakut, pasi këto mostra janë marrë të gatshme nga Qendra Kombëtare e Transfuzionit të Gjakut dhe nuk argumentohet nevoja e blerjes së pajisjeve dhe materialeve për kryerjen e testimeve apo pagimit të infermierëve për marrjen e gjakut nga pacientët. Veç shpenzimeve, KLSH ka gjetur probleme në Akademinë e Shkencave edhe në drejtim të kritereve që anëtarët e Akademisë së të Rinjve duhet të kenë. Mandati i anëtarëve ndërpritet në moshën 40 vjeçare, nga ku 6 prej anëtarëve deri në 2023-shin kanë vazhduar të jenë pjesë e akademisë deri në vendimin numër 65 datë 16/11/2023 për përbërjen e komisionit për konkursin e pranimit të anëtarëve të rinj në Akademinë e të Rinjve. Mandati i 6 prej anëtarëve ka vazhduar mbi moshën e përcaktuar, kjo në kundërshtim me nenin 20.1 të ligjit numër 53 fraksion 201. Në raportin e KLSH nxirret në pa edhe fakti që vetëm për qiran e godinës së Akademisë së Shkencave të Shqipërisë, vitin e shkuar u shpenzuan gati 11.4 milion lek, ndërsa që nga viti 1996, nga buxheti i shtetit, kanë dalë gati 135 milion lek. Vendimin më të vështirë të jetës e tij e konsideroi Ilir Meta, kërkesën për divorc nga Monika Kryemadhi para anëtarëve të kryesisë së Partisë Lirisë. Meta tregoi arsyet që quan drejt divorcit duke menduar se lidhej me çështje ndjenjash, por me qëndrime politike. Ky vendim ka qenë më i vështirë në jetën time, por është një ditë pasi u drejtua gjykatës së Tiranës për të zyrtarizuar divorcin me bashkëshorten e tij Monika Kryemadhi. Ilir Meta njoftoi anëtarët e kryesisë së Partisë së Lirisë për problemin e tij familjar. Është i motivuar nga ndarjet papajtueshme që lidhen me kauzat e mëdha që u mbroj dhe që janë etike për Shqipërinë dhe për shqiptarët, sot dhe për gjithmonë. Marrëdhëniet tona kanë pësuar një krizë të fortë që nga vendimi i saj si kryetare e LSI-së për djegjen e 19 mandateve që u morën me shumë sakrifica dhe me gjak. Në thelb të ndarjes, qëndron ajo që dikur i bashkoi, politika. Qëndrimet e vazhdueshme sistematike të saj, krejtësisht në kat të kundërt të kauzave që unë mbroj dhe që krijojnë konfuzion dhe paqartësi në publikun e gjerë, duhet të merrnin fund dhe vendimi im i jep fund çdo paqartësie, dileme dhe stresi sistematik të panevojshëm. Meta mohoi që shkak për ndarjen të jetë rrethia bashkëshortore. Nuk po ndahem me një grua për një grua tjetër, por për të përmbushur kauzat që umbroj dhe për të cilat kjo marrëdhënie ishte kthyer në një pengesë serioze. Një ndjes pati për tre fëmijët që ka me Monika Kryemadhin, si dhe për prindit e tij. U kërkoi shumë ndjes tre fëmijëve të mi të mrekullueshëm për shqetësimet që kanë përjetuar në mënyrë të padrejtë. U kërkoi ndjes edhe të gjithë njerëzve të afërt dhe sidomos dy prindërve të mi të mrekullueshëm, por ata më kanë edukuar me ndjenjën e detyrës dhe unë besoj në mirëkuptimin e tyre. Ilir Meta dhe Monika Kryemadhi kishin 26 vite martesë dhe 3 fëmijë, 2 vajza dhe 1 djalë. Mandati Olta Gjashkës shkon sërish në duart e gjykatës kushtetuese. Trupa prej 9 anëtarësh shqyrtoi padinë e deputetëve të opozitës, të cilët kundërshtojnë jo vetëm legitimitetin e mandatit të deputetes socialiste nën argumentin se ka përfituar para publike, por edhe të vendimmarrjes së kuvendit, i cili me forcën e kartonit injoroi vendimin e parë të kushtetueses duke mos ia kaluar çështjen për gjykim. Demokratët trokitën sërish në derën e gjykatës kushtetuese për të kërkuar ndërprerjen e mandatit të Olta Gjaçkës. Në duar ata nuk kishin prova të reja, por vendimin e kuvendit të datës 11 prill, ku socialistët me votat e tyre nuk pranuan të çonin pranë trupës kushtetuese shqyrtimin e legitimitetit të mandatit të Gjaçkës. Ky vendim për demokratët është cënimi i autoritetit të gjykatës kushtetuese, e cila që në janarin e vitit 2023 ishte shprehur një herë për këtë çështje, duke i thënë kuvendit se legitimitetin e mandatit të deputetëve e shqyrton vetëm trupa e gjyqtarëve. Donit mbroni autoritetin dhe dinjitetin e gjykatës kushtetuese, ne jo a këtë një dhe mundësi për mes kërkesës që kemi parashtruar.
nuk jemi thu për asnjë përfitim politik, sepse thash, për 6 muaj ne futemi në fushat dhe kuvendin mbyll veprimtarinë e tij. Përfaqësuesja ligjore e kuvendit kishte një argument tjetër, se deputetët janë të lirë në mënyrën se si votojnë dhe mos dërgimi i çështjes për gjykim në kushtetuese nuk përbën cënim të vendimarrjes së gjykatës. Merrni raportin dhe më tregoni në raport arsyet. Raporti thjesht e ka thuar çështjen kuvendit për vendosur kuvendit. Dhe deputetët e kuvendit votojnë raportin, i cili s'ka arsye. Deputetët e kuvendit, pavarësisht se votojnë kuvendin, nuk janë të detyruar të kenë të njëjtën qëndrim me raportin. Pas qyrtimit kushtetues, gjykata vendosi që seanca për konkluzionet përfundimtare të bëhet të martën në 25 qershor, nga ku më pas do të ketë 30 ditë kohë për të dalë me vendim të zbardhur. Koordinatori për antikorrupsionin global në Departamentin Amerikan të Shtetit, Richard Njufi, i cili vizitoi Tiranën së fundmi, tregoi se në qendër të bisedimeve me autoritetet shqiptare është rëndësia e eliminimit të pandëshkueshmërisë dhe luftës kundër korrupsionit. Zyrtari amerikan vlerësoi reformat e ndërmarra, por kërkoi gjithë përfshirje. Rëndësia e eliminimit të pandëshkueshmërisë, lufta kundër korrupsionit, roli gjyqësorit e pavarësia e tij janë kthyer në qendër të diskutimeve të autoriteteve shqiptare me Departamentin Amerikan të Shtetit. Në një intervistë për Zërin e Amerikës, koordinatori për antikorrupsionin global në Departamentin Amerikan të Shtetit, Richard Njufi, i cili vizitoi Tiranën së fundmi, listoi përparimet e Shqipërisë, teksa shtoi se ka ende punë për të bërë. Realiteti është që lufta kundër korrupsionit është afatgjatë, kërkon shumë përpjekje këmbgulse. Sigurisht kërkon edhe përpjekje këmbgulse ku të duhet gjithmonë të shohësh mënyrat për t'u angazhuar në reforma. Kështu që mendoj se sigurisht ka pasur përparim, por ka mjaft më shumë që mund të bëhet dhe ne jemi këtu për ta mbështetur Shqipërinë në këtë përpjekje. Zyrtari amerikan vlerësoi përparimin e Shqipërisë në luftën kundër korrupsionit, ndërsa deklaroi se duhet të ketë mekanizma për të lejuar raportimin e ankesave nga çdo kush. Por ke shenja se ka një numër individësh që përfshihen në shkelje, duhet të shohësh jo vetëm se si ti përgjigjesh atyre. Dhe kjo bëhet duke siguruar që gjyqësori të jetë i pavarur dhe i aftër funksionoj i pavarur, që prokurorët të jenë në gjendje të veprojnë të pavarur. Në vend që themi se ka nevojë për institucione të reja apo zvendësuese, duhet të shohim që të sigurohemi që institucionet që ekzistojnë në sistemet ekzistuese funksionojnë sa më efektivisht që mundet. Richard Njufi tregoi mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës edhe për Komisionin e Ngritur Antikorrupsion, por theksoi rëndësinë e përfshirjeve të aktorëve të ndryshëm, sidomos organizatave e shoqërive civile. Do të kalojmë në një spot të shkurtër publicitar për të rikthyer përsëri në studio.
Mirë, kemi kaluar në hapësirën kushtuar finaleve të Europianet Gjermani 2024, edhe sot tema kryesore është ajo për kombëtarin shqiptare në Prag të sfidës më të rëndësishme në grupin e saj kundër Spanjës, ndërsa do diskutojmë edhe për tre ndeshjet e sotme ku super sfida Holland-France u mbyll në barazim. Siç do mbrëmje në rolin e analistit dhe shtranjeri i kombëtarëve të 19 vjeçarëve dhe 17 vjeçarëve të Shqipërisë, Julian Ahmata. Julian, mirëseerdhe. Do të kemi edhe lidhjet tona me kolegët e aty CNN, Dea Kosma dhe Erald Kodheli, dhe fillimisht do të nisim me këtë të fundit nga Gjermania për të mësuar më shumë detaje nga stërvitja e kombëtares shqiptare në praksë të kësaj sfide. Erald, të përshëndes, nuk dija më dëgjon në këto momente. Erald, mirëmbrëma. Nuk e di nëse po më dëgjon. Mirëmbrëma Andi, ka filluar, ka ardhur bala ku që ja, jemi lajtë, Düsseldorfi, Oshioni, ekipi kombëtar, edhe në pol në verilt, tifozët ku që zi, nuk i mungoj, jemi kujdo, poshëm Italinë, poshëm edhe Kroacinë, dhe poshëm edhe Spanjën, jemi këtu dhe në pikë fund të gjakut, më shumë. Kjo është vala ku që di, por është shumë interesante. Kemi vajza nga Polonia, që dinë të bëjnë Shqipojë, kemi Portugez, kemi Ukrajinas, shiko që farë bëhet ku jemi në Altstad Andi, është qyteti vjetër, si që thash, tu ka nga të gjitha lojët e difozërive, ka holandez, ka spanjol, por janë shqiptarët, ata që gjithmonë duroj spektakl dhe janë ata që gjithmonë arritë të bëjnë gjërat jashtëzakonshme. Andi, kemi Arditin, pas Julianit kemi dhe Arditin, tani do t'i marrë edhe dy fjalë Arditit. Ardit, kjo vala ku që zi, është jashtëzakonshme. Dortmund, Hamburg, tani Düsseldorf, qa do të presim nga tifozat ku që zi dhe nga tifozat shqiptarë? Atëre, po ashtu edhe në këtë ndeshje, ne jemi munduar të dhurojmë spektakl, ne jemi dhuruar të dhurojmë emocione, ne jemi munduar që të dhurojmë jashtëzakonisht, ta sjellim atmosferën shqiptare, ta sjellim kur Gjermani. Është vërtet mbreslënë se të këshikon të gjithë bashkoma se të tu të na mbështesin në këtë event jashtëzakonshëm, ku ne mund të japim një shembull shumë të mirë për shqiptarët, të cilët janë paraqitur në mënyrë të keqe. Do shkëlqejmë sërish me ato marshimi dhe me tifozërinë stadiumit edhe kundër Spanjës. Padyshim, ashtu si në Hamburg, ashtu dhe si në Dortmund, edhe në Düsseldorf, neve do të mundohemi të bëjmë një organizim të jashtëzakonshëm, ashtu siç neve dimë të bëjmë. Ashtu siç neve ditë organizojmë, ashtu siç neve dimë të dhurojmë spektakël. Edhe në Düsseldorf do të mundohemi të shpalosim sa më mirë të gjithë Shqipërinë, të gjithë shqiptarët dhe të gjithë kulturën, traditën dhe emocionet e shqiptarëve. Në fitore dhe në humbje vetëm me Shqipërinë. Patjetër, si në fitore si në humbje, neve jemi gjithmonë mbas Shqipërisë dhe në çdo mbështetje të saj. Çuna, jeni fantastik shumë. Si tifoz ku je zi, poshim dhe Amerikën, dhe Amerikën e në poshim si të këtë. O Shqipërinë marë. Shqiptarë, oj! Po të në pak me këto moment, Andi. O sa bimë e që shqiptarë, oj! Oj! O sa bimë e që shqiptarë, oj! Shqiptarë! Oj! O sa bimë e që shqiptarë, oj! Oj! O sa bimë e që shqiptarë, oj! Dani, Andi, kemi dhe disa vajza polake të cilat bëni Shqipojnë. Kemi ju du dhe Eagle dhe Albanian Eagle. Ju kemi du dhe Albanian Eagle? Okej. Andi, Dani. Se Kosova! Se Kosova! Andi, këto janë tifozët që kërcen dhe këndojnë. Të betojmë, me i fjalë kishim vetëm djemë të tifozave ku që di u mblodhën të gjithë, pastaj filluan gjithë duke për Shqipojnë Shqiptarë. Qa Maria! Qa Maria! Ve Marzia! Ve Marzia! Qito janë! Qito janë! Pjes për përse! Pjes për përse! Me me dhe u! Me me dhe u! Shqipëria! Shqipëria! Se Kosova! I divina! Qabëria! Se Evazia! Qipëraro! Kjetë përse! Më dëveru! Shqipëria! Se Kosova!
Shqipëria, gjithë bojarët. Mora fjallë, mora fjallë, mora vargune, mora qarkë, me thurkokë, me thurkokë bashkë e gjendarë, ti këndojmë, ti këndojmë, ma dhe mja sharë, ti këndojmë, ta sa vjetë, ta sa vjetë se shepre ka zyre dhe qakë. Ta sa vjet, ta sa vjet, nuk jam dëgjon Erald. Ta sa vjet, Erald. Ta sa vjet e Mitrovica. Dëgjoj, dëgjoj. Dëgjoj, këta janë çuna fantastik tifozë. Fantastik Erald, po përveç atmosferës. Erald, përveç atmosferës do donim të të pyesim edhe për kombëtaren tashmë, cilat janë trejat më të fundit nga kombëtarja. Atmosfera është fantastike, por le të mësojmë diçka më shumë edhe për kombëtaren. Si atmosfera me këto tifoz fantastik, edhe atmosfera në kombëtari dhe gjendja e skuadrës duket fantastike. Besoj dhe shpresoj që çunat janë motivuar përballë një përballë kundërshtarit si Spanjë. Sebi! Where are you from? Where are you from? Where? Albania! Shqiptar! Just a second, Tanit, një sekund, para se të flasim për skuadrën. Where are you from? I am from Albania, të dua Shqipëri! Bravo, bravo, bravo! Ja i qëtëm dhe i Shqiptar tjetër, Andi! Shqiptar! Shiko sa shtonë radhët e Shqiptar me këtë! Bravo, bravo, Shqiptar! Super! Okay. Andi! I'm from Chicago. We came all the way here to support Albania and we, yeah, Shqiptar. Jena Shqipe dhe Shqipëris që kemi ardhën nga gjithë bota edhe kemi ardhën këtu të mbështesim Shqipërin. Jemi Shqipëri e madhe nga gjithë anët e botës. Bravo Shqipëri, në bërni krenar, ju duham shumë. Hajde, hajde, flasë mashtë. Hajde, tani, një sekund, lutëm. Andi, tani, të gjithë djemë këtu kanë emocionet të papërshkrueshme. Kanë sakrifikuar gjithë të ditë duke mbështetur kombëtaren me zë, me shpirt, me zemër. Si ka qenë kjo aventurë në Euro 2024? Ma e paharrueshme, do të mbetet gjatë në zemrat tona. Është ngulitur, është tatuazhuar, nuk mund ta di shqip tamam. Po është ngulitur fort në zemrën tonë. Është paharrueshme, gjithë shqiptar. Jemi, realisht jemi në Gjermani, po jemi në tokën tonë. Dhe këtu ne japi gjaku tonë! Fantastik. Tani, një sekund. Të flasim qik vetëm për kombëtaren, Andi. Pa tjetër, pa tjetër. Duket situata duket shumë e mirë. Të gjithë lojtarët duken në dispozicion të trajneri Silvino, askush nuk ka dëmtim. Të gjithë janë gati për të super sfidë me Spanjën. Duken mirë mbi të gjitha dhe psikologjikisht. Kjo është shumë e rëndësishme. Edhe në konferencën e fundit që doli Arbër Hoxha, por edhe lojtarët e tjerë, ndihet atmosfera, ndihet entuziazmi. Nuk kemi më atë kompleksin e të voglit për para të madhit të Shqipërisë për ballë Spanjës. Tani më besojmë dhe e kërkojmë pse jo një fitore edhe për ballë Spanjës. Kjo është shumë e rëndësishme. Entuziazmin e tifozve e kemi, entuziazmin e skuadrës e kemi. Gjithçka duhet të bëhet. Kemi edhe një shumë shkurt nga tifozat kujdesi Andi. Kanë ardhur deri këtu, nuk mund t'i lëm. Shqipëria është e shqiptarëve, vdekje tradhtarëve. Ja dhe mesazhi më i bukur që mund t'i jepet Andi. Shumë e vërtet, Erald, ke mundur të mësosh diçka më shumë? A mund të kemi ndonjë ndryshim formacioni, ndonjë lojtar që mund të futet që nga minuta e parë? Jo. Është ende shumë shpejt, ka 3 ditë nga ndeshja, janë ende 72 orë, stafi teknik do të vlerësojë gjendjen e lojtarëve, por besoj që trajneri Silvino mund të përdorë të njëjtin formacion ashtu si kundër Kroacisë, sepse kemi shkëlqyer, por mbi të gjitha, nëse do të ketë ndryshime, mund të ketë shumë pak ndryshime, edhe sepse specifika e ndeshjes është komplet ndryshe. Në qofë se me Kroatin sulmuam dhe ushtruam presion shumë të lartë dhe pressing shumë të fort, Spanja është një skuadër që nuk ka lejon diçka tillë. Spanja është një skuadër e cila përgjithisht mbron shumë. Kemi dhe Skocel, nuk e di se nga janë gjithë të tifozë. Ti e shojnë dridhën e kameras, shojnë projektorin dhe vinë kërsejnë. Ej, kërsejnë!
inflacionin. Realisht shumë shpejt, por mendoj që me kalimin e orëve do të kristalizohen edhe zgjedhjet e trajnerit Silvinho më pas. Ja pra shikojmë atmosferën fantastike aty me gazetarin aty CNN Eran Tovelin. Andi, por... Ku shikojmë një mix tifozërisht tashmë shqip. Zweig bin feuchto. Ja dhe një tifoze gjermane. Tifozësh janë këta, por tifoze gjermane, tifoze polake, ukrainase. Skoceze. Ukraina. Jan Brandi, tani u bë pa mundë. Mirë Rand. Vazhdojnë këngën edhe vazhdojnë kërcimet. Patjetër, atëherë Rand po të lënë në këtë atmosferë fantastike. Kemi marrë një mesazh fantastik në prag të kësaj sfide, pra të kuqezimve me skuadrën e Spanjës. Duket se atmosfera është fantastike apo jo, Jul, në Düsseldorf? Është e vërtetë dhe të gjithë duan të organizojnë një kompeticion kaq të rëndësishëm, sepse ka këtë lloj organizimi dhe ka këtë lloj grumbullimi njerëzish që vetëm argëtohen, kënaqen dhe ka një xhirim dhe të ekonomisë në vendet që zhvillohet. Duke parë rëndësinë e madhe të kësaj ndeshje për kombëtarën shqiptare, mendoni se mund t'i thyejm pak edhe shifrat e tifozërisë Dortmundit? Po, besoj që do jenë të shumë në numër në ndeshjen e me Spanjën, sepse me të vërtetë gjithë e besojnë që mund të arrijmë kualifikimin. Mirë, të falenderoj Jul për këtë pjesë të parë, do të diskutojmë përsëri me përkombëtaren shqiptaren prag të Spanjës, por le të lidhemi me Dea Kozmën për të mësuar se cilat janë të rejat më të fundit nga kombëtarja. Emocionet për ndeshjen me Spanjën kanë nisur, Andi. Kombëtari shqiptar i futbollit zhvilloi seancën e radhës tërvitore në Kajserau në kuadër të përgatitjeve për ndeshjen e tretë të grupit B atë ndaj Spanjës. Një atmosferë pozitive ka pushtuar kampin kuqezi që është besim plot se mund të bëjë surprizën për të kaluar grupin, përsa ko matematika i ja lejon, ndonëse përballë ka gjigantët iberik. Sipas programit, skuadra ka zhvilluar një seancë me ngarkesë të plotë dhe për fatin e mirë të gjithë futbollistët janë në gjendje të mirë fizike dhe në dispozicion të trajnerit Silvinho. Pas palestrës dhe ushtrimeve fizike, trajneri brazilian ka punuar për pjesën taktike të ndeshjes me Spanjën. Duket se gjithçka është gati, Shqipëria do të luajë shanset e saj dhe do të luftojë deri në fund për një 3 pikësh me Spanjën. Dueli do të luhet të hënën e 24 qershorit në orën 21, ndërsa në po të njëjtën kohë Italia do të sfidojë Kroacinë. Kuqezin të besojnë në një fitore ndaj Spanjës që duhet të hënë në Düsseldorf, po për këtë duhet të shfrytëzojnë çdo kundërshtim. Arber Hoxha thotë se vetëm fitoria i çon përpara, por që të arrijnë këtë mundësi historike, duhet të shfrytëzojnë të gjitha mundësitë duke bërë një ndeshje edhe më të mirë se ajo me Kroacinë. Besoj që ndeshën e parë nuk kemi bërë mirë sa kemi bërë ndeshën e dytë. Me Kroacinë u qasëm ndryshe në ndeshje, shënuam gol. Pastaj morëm dy gola, po nuk u dorëzuam, shënuam edhe golin e dytë. Tash që domethënë kemi harruar ndeshjen me Kroacinë, jemi fokusuar për ndeshjen me Spanjën. Besoj që do arrijmë fitore. Po krejt e dim që Spanja ka një grup të jashtëzakonshëm, pra edhe po ndjen ndeshjen me çunat, ata bën një ndeshje të shkëlqyeshëm, edhe tash neve na mbetet me përgatitje ndeshjen për këto ditë që na kanë mbetë, edhe mu qas në njërën më të mirë të mundshme kur të futem ndeshje dhe shpresojmë që të arrijmë një kualifikim, pra. Dhe asgjë tjetër përpos fitores na vin për një kualifikim tutje. Çfarë duhet bëjmë ne si Shqipëri ndaj Spanjës për të marrë një rezultat pozitiv? Po normal duhet mu qas në njërë, duhet mu qas në 100% ndeshje dhe me maksimumin, pra Spanjën e dim gjithë që është një ekip që ka qef me lujt me topin, ka qef posedim topit, dhe duhet me kontë kujdeshëm që me prit me lujt me kundërshtësul edhe me shfrytëzuar rastet më të pakta që na dalin ndeshje. Spanja është një nga ato kombëtarët që për vite me radhë ka dominuar në arenën evropiane dhe botërore, cilësitë e saj janë të jashtëzakonshme dhe në çdo kompeticion ata hyn me objektiva maksimal për të fituar gjithçka. Nëse do të referohemi edhe statistikave që furia kuqe ka përballë kuqezimve, historia dhe çdo gjë tjetër flasin në favor të tyre. Nuk kemi fituar kurrë ndaj spanjollëve në 8 ndeshje që jemi përballur, regjistrojmë 8 humbje dhe për më tepër bie në sy numri i lartë i golave të pësuar, plot 31, ndërsa kuqezin i kanë shënuar kësaj kombëtare vetëm 3 herë. Hera e fundit që këto dy ekipe luajtën me njëra tjetrën ishte 26 mars 2022 në një miqësore ku Spanja fitoi 2-1, ndërsa golin e vetëm për kuqezin të shënoi Myrto Uzuni. Çdo gjë flet në favor të tyre, megjithatë përfaqësuesi shqiptar nuk ka çfarë të humbë dhe do
të bëjë çmos për të shkruar historinë e saj. Pas e siguroi kualifikimin me suksesin ndaj Italisë, trajneri i Spanjës Luis de la Fuente konfirmoi se në ndeshjen ndaj Shqipërisë do t'i jap më shumë hapësira lojtarëve që nuk janë aktivizuar shumë në këto dy ndeshjet e parë në grup, duke konfirmuar se në formacionin e Iberikëve do të ketë rotacion. Ne do të rifreskojmë ekipin para ndeshjes së ardhshme. Situata na lejon ta bëjmë këtë, por ne duam të fitojmë dhe do të luajmë për të fituar. Ne nuk do t'i bëjmë askujt asnjë nder. Ne kemi top lojtarë që nuk kanë luajtur ende dhe duan ta provojnë veten. Ne përdorim rotacionin dhe do t'u japim një shans atyre që nuk kanë luajtur ose kanë luajtur më pak. Nacho u ndje më mirë këtë mëngjes dhe nuk mund të luante. Ai është duke u rikuperuar, por sot kishte nevojë të pushonte. Nuk donim të rrezikonim. Fitoria e Spanjës ndaj Italisë ringjalli shpresat e Shqipërisë për të luftuar deri në ndeshjen e fundit për ëndrrën e kualifikimit. Djemt kuqezi e kanë parë së bashku takimin italo-spanjoll, ndërsa në fund i kanë bërë edhe analizën kundërshtarit të radhës. Në videon e publikuar nga Federata Shqiptare e Futbollit, duket një ekran ku të gjithë lojtarët të ulur ndjekin super sfidën mes dy gjigantëve të futbollit botror. Mirëmëngjes, ishin këto lajmet e fundit nga kampi Kuqezi. Do të rikthehemi vetëm pas pak me ndeshjet që janë luajtur sot. Falenderoj Dea, flasim më njëherë për kombëtaren pra në prag të kësaj ndeshje me trajnerin Julian Ahmataj, sot në rolin e analistit në aty CNN. Jul, lajmi tashmë konfirmohet ajo që kemi folur gjatë këtyre ditëve, De La Fuente, trajneri spanjoll, ka deklaruar se do të kemi një rotacion, por ne nuk do të falim asgjë. Po, sepse ata i... Sa i mirë është ky lajm për kombëtarin shqiptar, kur dihet që Spanja është një super ekip, një nga ekipet pretendente, i ka të gjithë lojtarët njësoj. Ky është një lajm shumë i mirë, sepse me të vërtetë Spanja ka arritur objektivin dhe nuk do ketë atë agresiviteti që e shfaq gjithmonë kundrejt kundërshtarëve, sidomos kur ka kundërshtar të fortë, dhe kur i duhet rezultati, bëhen të papërmbajtshëm, por besoj që edhe skuadra e dytë e Spanjës është një skuadër shumë e fortë dhe nuk ka vend për relax, sepse është një ndeshje shumë e fortë dhe besoj që ne do kemi shanset tona për ta kaluar këtë ndeshje, mendoj, sepse futbolli gjithmonë i njeh këto rotacionet që nuk janë asnjëherë në lartësinë e skuadrës së parë, si nga ana psikologjike, por edhe nga ana fizike, por edhe nga ana e rendimentit, sepse tishtë ashtu dhe ishin këta që të luashin në 11-shën e parë, pra, por nuk do të thotë që është një skuadër e dobët. Qartë. Dhe kjo është shumë e qartë. Pas rodit, mungesës rodit, shtohet edhe një lojtar të cilin e pash për balë Italis u futësi zvëndësues, lojtari Betisit, Ajos Peres, një lojtari shkryqyre që mundi, ose mësak, pra aqë kosa ishte i mundi i vetëm në kraun e ti. Edhe kjo një Të gjitha mungesat që ka kundërshtari janë pluse për ne, sepse me të vërtet janë lojtarë shumë të mirë dhe i bëjnë diferencë në fushën e lojës dhe mund të zgjidhin situata në çdo moment. Pra çdo armë fort që mund t'i largohet kundërshtarit është një plus për ne, të paktën për këtë ndeshje, sepse na duhet me pa diskutim një rezultat pozitiv, një fitore për të shkuar më tej. Mund të kemi një nga rastet e rradha ku kampionët fuqi mund të eliminohen në kuotën e 3 pikëve? Kroacia përballet me Italinë, Shqipëria me Spanjën. Nuk besoj që do ketë këtë lloj eliminimi, por çdo gjë ndodh. Nga ana matematikore është e logjikshme, kështu që mund të ndodhi. Pat një sinjal sot Arber Hoxha në konferencë për shtyp. Ju jeni trajner vetë. Zakonisht, si më sa mendoj unë, më sa logjikoj unë, në konferencë për shtyp del një lojtar i formacionit apo? Jo, nuk është të thënë, por më shpesh dalin lojtarët që janë më brenda skuadrës. Po projektohet Arber Hoxha në këtë minutë e parë? Edhe më mendoj që Arber Hoxhës mendoj që i ka ardhur momenti për të filluar një ndeshje nga fillimi dhe për të parë, sepse ti përshtatesh Spanjës, duhen lojtarë me karakteristikat e Arber Hoxhës, pra ti lojtar shpejt, shkathët, sepse nuk mund të qëndrosh gjithë kohës në mbrojtje, sepse Spanja ta gjenë mundësinë dhe ta gjenë mënyrën se si të deporton. Pra ndaj, në duhet që të jemi gjithmonë agresiv në kundrasulmet, pra gjithmonë të nga smojmë me situata jo të këndshme për ta, por duhet të shfaqim lojën tonë që kemi përdorë sidomos me Kroacinë, që ishte një ndeshje shumë e mirë.
Për të kuptuar se sa vështirë është kjo ndeshje e Shqipërisë përballë Spanjës, Dani Carvajal ka deklaruar, po presim të shikojmë se kush është skuadra më e mirë se ne deri në këtë moment, po do të shkojmë deri në finalin dhe do ta rrëmbejmë atë. Është një deklaratë shumë e fortë sepse në ndeshjet në vazhdim. Mesa keni parë ju, është me të vërtetë skuadra më e mirë në këtë moment? Skuadra që ka luajtur më mirë dhe shpreh më mirë nga të gjitha skuadrat. Por si çdo skuadër dhe si nga rezultatet, pra në ndeshjen e fundit pati pak probleme me finalizimin. Edhe goli erdhi nga një autogol, por fal presionit që ushtron kjo skuadër dhe me të vërtetë që ata janë një skuadër shumë e kompletuar dhe mendoj që do të shkojnë gjatë i kompeticionit. Por gjithmonë forma e një skuadre në një kompeticion mund të ngrihet gjatë kompeticionit, por edhe mund bjerë gjatë kompeticionit. Pra varet nga momentet të veçanta dhe nga detajet të veçanta, sepse në një ndeshje futbolli nuk fiton gjithmonë më i miri. Në një ndeshje futbolli është fiton ai që është më shumë i përqendruar, ai që vë zemrën në fushën e lojës, pa diskutim që edhe ai që ka cilësi. Ish futbollist në këtë moment jetra një i dy kombëtareve, jo një. Tashmë në rolin e analisti, po do doja të mbyllje syt, sikur të ishe në vendin e Silvinius. Si do ta ndaloje, si do ta hidhje skuadrën në fush dhe si do t'i ndaloje këta yje, këtë presin të jashtëzakonshëm, këtë mesfush të jashtëzakonshëm dhe eksperiencës mbi të gjitha të Spanjës. Kjo është një detyrë që ndërtohet në bazë të analizave të videove që shikon më shumë herë dhe mundohesh që të pengosh dhe të shkëpusësh lojtarëve cilësitë e tyre më të mira, pra triblimet ku i kanë, në çitin kraj i kanë, në çfarë mënyre deportojnë dhe pastaj duhet marrësh masa me skuadrën tënde. Por gjëja kryesore është që duhet të vrapojnë shumë dhe duhet spostohen shumë shpejt nëpër zonat të fushës sepse Spanja ka një qarkullim topi shumë të mirë, një qarkullim topi shumë të shpejt që të transferon lojën në çdo sektor të fushës që ti duhet të jesh prezant, sepse në të kundërt ata të marrin metrat dhe të spostojnë brenda zonës tënde. Pra gjithmonë duhet të jesh i konsoliduar në lojën tënde dhe të kesh sa më shumë lojtarë që bëjnë metra dhe vrapojnë. Por duhen dhe lojtarë të kesh një ndërthurje midis lojtarëve që bëjnë kundra sulme, sepse me të vërtetë ai një skuadër që luan sulm mund ta kapësh në kundra sulme, por duhet edhe të menaxhosh situatat e lojës dhe të kesh një pozicion topi të mjaftueshëm derisa të mos rrezikosh gjësh. Pra kjo është një balancë që balancë shumë e pra nuk ka një formulë të saktë për ta bërë këtë. Pra gjithmonë është në varësi dhe situatave të ndeshjes. Po dëgjoja një nga tifozët pak çështë më parë në atë lidhje direkte që na mësoi kolegu Erald Kodheli nga Düsseldorfi, i cili theksoi se është një kampionat që do të mbetet i paharrueshëm për ne. Tani unë mendoj se akoma nuk e kemi arritur atë të Francës, ku kemi arritur edhe një fitore përballë Rumanisë. Çfarë ka ndryshe kjo kombëtare nga ajo e Francës? Sepse në këtë European erdhëm si vend i parë. Pra po bëjmë ndeshje shumë të mira, sepse me të vërtetë në Francë kemi bërë ndeshje të mira, nuk është se nuk kemi bërë ndeshje të mira, por unë e kam prekur dhe pak më parë sot ne jemi në pikun më të lartë të formës tonë që kemi patur ndonjëherë, edhe me lojtarë brenda skuadrës që kanë goxha cilësi dhe mund të japin shpresë për kualifikime dhe për të shkuar më tej. Pra kjo është ajo që të gjithë shpresojnë dhe të gjithë mendojnë, sepse ne me një rezultat pozitiv në ndeshjen me Spanjën ne mund të thyejmë një rekord, pra që nuk e kemi arritur asnjëherë. Dhe kjo përligjet atë që unë po them, sepse duke parë referuar lojtarëve, duke referuar edhe lojrave që kemi zhvilluar, kundërshtarëve që kishim përballë këtu në këtë grup, atëherë ne jemi në pikun tonë më të lartë dhe mund të shkojmë akoma më lart, vetëm se kjo është një proces ngritje edhe rritje që normalisht nuk të çon se mund të dalim kampion Evrope, por në futboll gjithçka ndodh dhe kjo nuk duhet përjashtuar, por është diçka shumë e largët. Dhe në këtë vitrinë të jo vetëm të futbollit evropian, por të futbollit botëror, duket se ka ardhur një lajm i mirë edhe për të ardhmen e kuqezinjve ku Yasir Asani është shumë pranë spanjollëve të Las Palmas. Është e vërtetë dhe besoj që Yasir Asani me moshën që ka tani ka pjekurim për të dhënë kontribut dhe për të marrë futbollit atë që ai ka dhënë gjithë këto vite, sepse me të vërtetë ai ka sakrifikuar shumë, ka luftuar shumë, ka luajtur për një kohë të gjatë në kampionatin shqiptar dhe pati një transferim në Japoni dhe tani duhet në Kore i duhet një transferim tjetër më i mirë më në Europë. Dhe kjo
besoj që do i shërbej shumë atit, por edhe ne për disa vite që do jetë më shumë e lidhur me atë që në këtë kompeticion të jashtëzakonshëm gjithë vitrina është vitrinë shumë e mirë. Për të ardhmen e tyre. Ka më mirë, gjithë mund marrë një lojtar që luan European, pra e kanë qartë. Mirë, e kemi mbyllur me pjesën e parë ku folëm për kontaren atë prangdeshje me Spanjën, do të kalojmë në një spot shkurtër publicitar për të rikthyer përsëri në studio. Rikthehemi për të folur për tre ndeshjet e sotme në fazën e grupeve në finalet e Gjermani 2024, dy në grupin D dhe një në grupin E, dërsa do të lidhemi për të mësuar më shumë me Dea Kosma. Këtë të premte u luajtën tre ndeshje, dy prej cilave në grupin D, Franca barazoi me Holandën, ndërsa Austria fitoi 3-1 me Polonin, ndërkohë më herët Ukraina mori 3 pikët e para, teksa fitoi 2-1 me Slovakin. Por le të shojmë më me detaje se çfarë ndodhi në këto ndeshje. Franca dhe Holanda e mbyllën në paqe super sfidën në Leipzig, të dyja skuadrat që në fillim tentuan disa herë portën kundërshtare, por asnjë prej tyre nuk goditi në kuadrat. Rastin më të mirë e kishte Antoine Griezmann, që i vetëm përballë portierit gaboi gjithçka. Në pjesën e dytë ritmi holandezve radisi, ndërsa gjela diktonin lojën. Thuram, Dembele kishin rastet pastra, por nuk finalizuan siç duhet. Në momentin më të mirë të francezëve, Holanda shënoi me Xavin, por arbitri Anthony Taylor e anuloi për pozicion jashtëloje. Në ndeshjen e fundit, Holanda do të përballet me Austrinë, ndërsa Franca me Polonin. Qindra mira tifoz holandez kanë shkaktuar një tërmet të vërtet në Leipzig. Para ndeshjes me Francën, ata kanë mbushur rrugët e qytetit gjerman, duke krijuar një atmosferë elektrizuese për të gjithë. Dalga holandeze pushtoi Leipzigun duke bllokuar për disa orë edhe qarkullimin rrugor. Holandezët njihen për protagonizmin në futboll dhe nëse nuk fitojnë në fush, ata padyshim kanë fituar në tribuna.
Pas disfatës 3-0 me Rumanin, Ukraina është rikthyer me fitoren e Euro 2024, teksa kanë poshtur 2-1 Slovakinë. Sërish ndeshja nisi keq për Ukrainasit, pasi Slovakia kaloi në avantazh në minutën e 17 me anë të Ivan Shrans. Pjesa e parë u mbyll me avantazhin minimal të slovakëve, të cilët u dorëzuan më pas në të dytën. Shaparenko barazoi rezultatin në minutën e 54 dhe pasti Jaramachuk e vulosi fitoren në 2-1 në minutën e 80. Tashmë Ukraina ngjitet në vendin e dytë me 3 pikë, po ajsa dhe Rumania dhe Slovakia në ndeshjet e fundit në grup, Ukraina do të luajë me Belgjikën ndërsa Slovakia me Rumaninë. Austria merr 3 pikët e para dhe tregoi se mbetet një ekip pretendent në grupin D për të kaluar në fazën e 1/8-ave. Pas humbjes minimale ndaj Francës, austriakët fituan 3-1 me Poloninë, që edhe një herë tregoi se epoka e lojtarëve që kanë në dispozicion tashmë ka përfunduar. Austria shënoi para në minutën e 9 me Trauner, por polakët reaguan dhe rikthyen baraspeshën në të 30-ën me Piontek. Pjesa e parë u mbyll në barazim, por Austria tregoi se ishte më kërkuese dhe shtoi sulm në portën e kundërshtarëve. Në minutën e 66 vjen edhe goli i avantazhit me Baumgartner, ndërsa pasti Arnautovic vulosi fatin e këtij takimi nga pika e bardhë e 11 metrit. Në këtë ndeshje pati raste edhe Lewandowski, por përveç se koleksionoi një karton të verdh, nuk ka statistik tjetër. Mirandi, ishin dhe këto lajmet për këtë të premte. Falenderoj Dea Kozma në studio me trajnerin Juliana Hmataj për diskutuar shkurtimisht pra se çfarë ndodhi ditën e sotme, fillimisht me finalen e parakohshme. Jul, Francë, Holandë, duket sikur dakord, kishin raste, kishin sulme kundër sulme. Në fund u kënaqën vetëm të kënaqura të dyja skuadrat. Të gjithë nuk duan ta humbin ndeshjen në tilla sfida sepse në anën psikologjike ndikojnë në vazhdimsinë e garës. Dhe të gjithë duan të jenë të fortë, pra cinik, mos dalin nga ekuilibra dhe gjithmonë bëhen këto ndeshje shumë të forta dhe duket sikur asnjëra nuk ka dëshirë me fituar. Por me të vërtetë ata luajnë bën një futboll shumë bukur, pra një futboll që me të vërtetë e shikon shumë rrallë në ndeshje kaq të forta, por krijuan shumë raste, por futbolli i tillë është që funksionon Franca pa Mbappé. Franca është një skuadër shumë e fortë, po të shikosh dhe notat që i vlerësohen në mas çdo ndeshje janë të gjithë nota mbi mesataren, që edhe nota të shumë herë më të mëdha se çdo skuadër tjetër. Pra, po ti marr si individ janë lojtar shumë të mirë dhe pa diskutim, grupi, gjithmonë Franca ku ka qenë një grup i mirë dhe ka triumfuar. Gjithmonë problemet i ka pas te grupi dhe te atmosfera që ka pas në domat e zhveshjes. Pra këto janë disa gjëra që kanë çeduar me Francën në disa kompeticione. Dhe duke mbetur te ajo që that te individi, me shumë individ pa fund ka dhe Holanda, por prap ka diçka që nuk të bind, që nuk shkon me këtë skuadër. Është e vërtet, holandezët shquhen për futbollista shumë të mirë dhe me të vërtet kanë lojtar shumë të mirë, por nuk mendoj se kanë më shumë se sa Franca. Pra Franca është e mbi populluar me lojtar shumë cilësor, pra për të konkuruar direkt për një vend në kombëtaren e parë. Dhe po ti shikosh, e kanë bërë krahasimin dhe mediat e huaj që kanë krahasuar tre formacione të Francës dhe nuk kishte asnjë lloj çedimi në vlerat ose në cilësinë e lojtarëve. Pra mund të veçosh Mbappén, që është një yll që pra mund të jetë i veçuar pak nga të tjerë, po të gjithë pjesa tjetër janë të gjithë lojtarë shumë talentuar. Austria-Polonia, Austria largon pikërisht Poloninë e Lewandowskit dhe tashmë jo vetëm që është mes tre skuadrave për të kualifikuar, por ndoshta në rast se mund Holandën, ndoshta kalon edhe në vendin e dytë dhe nuk pret deri në fund për ato katër skuadrat e vendeve të treta. Është merita e një trajneri si Ralf Rangnick. Pra, mendoj që Polonia e dërgoj vetën e saj atje ku e nisi, pra që kur i nisi këto eliminatore i filloj me shumë probleme, që në grupin tonë, dhe ndryshimi, trenerit, pra patën shumë oscilacione gjatë rrugës, dhe nuk është stabilizuar akoma, pra Lewandowski edhe sot nuk luajti. Dhe normalisht kjo skuadër, pra mendoj që është një mbyllje cikli të disa lojtarëve që ka të kryesor. Pastaj do t'i duhet që të rigjej forcat për të riorganizuar
një skuadër me element të rinj. Grupi është shumë interesant tashmë ku tre skuadra janë në kuotën e 3 pikëve, sigurisht ka dhe një ndeshje për të zhvilluar ditën e nesër me Belgjika me Rumaninë, por pas Ukraina, dhe dy fjalë për Ukrainën nga Ferin Parajs, fiton me përmbysje. Po, është e vërtet, sepse duke bërë një futbol të hapur dhe agresiv, ka lojtar brenda, lojtar shumë të mirë, pra që luajnë në klubet mëdhaja, dhe kanë në moment saktuar shfaqin cilësitë e tyre dhe e çojnë skuadrën, i japin atë plusin që i duhet dhe i japin atë marshin që i duhet për të shkuar të rezultati pozitiv. E tillë ndodhi sot, pra Ukraina u ndes në pjesën e dytë të pjesës parë dhe pastaj komplet pjesën e dytë dhe pastaj e vuri për Slovakinë në vështirësi shumë të madhe. Dhe kjo është dhe më rëndësishme që edhe mbasi e mori rezultatin, nuk e rrezikoi asnjëherë ndeshjen. Pra kjo tregoi që kishte pra skuadra ka një potencial të mirë dhe ka pati një çdim të Slovakisë. E shikoni që mendoi ndeshjen shumë lehtë sepse e bëri golin shpejt dhe pastaj mendoi që u zgjidh çdo gjë. Bëhet nga më interesantët ky grup tashmë. Është vërtet sepse nga një humbje vinte një fitore, një skuadër ka mundur Belgjikën dhe vjen pson një humbje nga Ukraina, pra ka shumë konkurrencë këtu. Të katër skuadrat janë vale nuk kualifikojnë. Është një grup i balancuar, duke parashtuar vetëm Belgjikën që është pak më lart. Ta presim nesër. Ta presim nesër se çfarë do ndodh. Spot i shkurtë publicitar për të rikthyer në pjesën e fundit. Jemi në fyrë në pjesën fundit dedikuar hapsirës kushtuar Gjermani 2024, nesër luen 3 ndeshje, 2 nga grupi F, në orën 15 Gjorgjia për balë Republikës Çeke dhe në orën 18 Turqi Portugali për të mbyllur me super sfidën e grupit E në orën 21 Belgjik Rumani. Unë personalisht, Jul, nesër do të mbyllim në shtëpi pasi do të shikoj dy skuadra që më kanë pëlqyer në takimet e para me futbollin sulmues dhe agresiv Turqia dhe Rumania. Le ta fillojmë pikërisht nga kjo e fundit. Belgjika, nesër do të shikojmë Belgjik Rumani, nesër do të shikojmë nëse Belgjika e ka përfunduar apo jo ciklin e gjeneratës së artë.
Është vërtet dhe në qoftë se Belgjika çdon edhe nesër, pra mendohet që do ketë një revolucion në kombëtarin e Belgjikës, sepse me të vërtetë është fundi një cikli. Por besoj që do japin gjithçka për të qëndruar në lojë, sepse në një ndeshje mund të çdosh, por Belgjika është Belgjik, prap ka një skuadër shumë të fortë. Grupi F fillon pikërisht në orën 15 me Gjorgji, Çeki, Republika Çeke, pra Republika Çeke që ka qenë në grupin tonë. Kemi parë ndeshje shumë bukura, por dhe Gjorgjia ka dhënë shkëndija gjatë ndeshjes me Turqinë. Vazhdimisht. Është vërtet është një ndeshje interesante që me të vërtet luan futboll dhe janë skuadra që luajnë pa presion. Pra kjo është e rëndësishme dhe zhvillon një futboll të bukur. Le të ndalemi 3 minutat e fundit pikërisht te sfida mes Turqisë dhe Portugalisë, një ndeshje unë mendoj që do të jetë një ndeshje fantastike me atë që i ka dhënë Montella, pra pavarësisht yjeve të shumë që ka dhe Turqia, përball një super skuadre si Portugalia. Portugalia është shumë e fortë, pra Portugalia mendoj që do me atë që patë në Republikën Çeke, Jubindi? Me atë që kam parë është një skuadër me shumë cualitet, pra mund të zëvendësoj lojtarë dhe përsëri ritmi dhe niveli lojës mund të ngrihet. Pra pa diskutim që ka një kampion në brenda gjirit saj që është Cristiano Ronaldo. Që të gjithë akoma edhe në gjithë duhet ta kujtojmë. Edhe në moshën 39 vjeçare ka bërë shumë për futbollin dhe ka shënuar aq shumë saqë edhe ai do i lejë gjurmët e tij në këtë European. Pra kjo mendoj që të gjithë duan atë ndeshjen e fundit ta kenë si rifreskim të energjive dhe besoj që të gjithë do japin maksimumin për ta fituar edhe këtë ndeshje për qenë më të qetë. Në kuotat e ndërkombëtare të basteve, fitoria e Portugalisë kuotohet 1.58. Është reale? Nga forca dhe nga cilësia e lojtarëve që ka, është besoj që është favorite për ta fituar ndeshjen. Dhe normalisht është skuadra më e fortë në letër, duke i referuar lojtarëve që ajo ka dhe klubeve ku luajnë. Nuk ju bindi të paktën 90 minutat e para të Turqisë në atë përballje me Gjorgjinë? Nuk ju bindën? Jo, Turqia është një skuadër tjetër, me talente shumë, pra ka një super talent në gjirin e saj, por është një skuadër... Një nga Real Madridit, një nga Juventus. Pra është një skuadër që besoj që në Europianat e arshëm edhe në botërorët e arshëm do jetë akoma më e fortë, sepse po rrit një brez shumë të mirë lojtarësh në për klube shumë të mëdhaja. Dhe kjo besoj që do t'i japi kësaj skuadre atë që i duhet për të shkuar te skuadrat e mëdha. Kemi në një blok në një surprizë për ditën e nesër nga këto tre ndeshje? Apo të duken të gjitha me rezultate të drejtë? Po të gjithë kanë shanset për ta fituar ndeshjen, të dyja skuadrat, edhe nëse diferencat janë shumë të mëdha, por çdo gjë nuk mund të parashikohet në futboll. Pra, në futboll i gjë është që luhet, kaq vetëm. Qartë. Julian Ahmataj, të falenderoj për analizën në mbrëmjen e sotme. Mi kemi ardhur në fund për zhvillimet më të reja, na ndiqni në faqen tonë zyrtare @cnn.com. Bashkë kemi përfunduar tu natën.